Askush nuk është imun ndaj çrregullimeve apo sëmundjeve të shëndetit mendor. Në vendin ton, shënohen statistikat e larta të personave që kanë kërkuar shërbim shëndetësor. Mjeku Gjën Preçi thot se problemet të këtij spektri shfaqen tek të gjithë ata që përjetojnë stres. Shkaqet janë shumicët panjohura. Një pjesë tyre janë lidhur edhe me situatën e stresit, niveli i stresit në popullsi në popullatën tonë lidhet shumë me faktor. Janë familje që janë të shpëndara, pjesë popullsie aktive ka migruar, këtu kanë ngelizit në nevojë, mosha e tretë, të smuret. Kjo ka rëndu shumë situatën e tyre sociale, natyrisht edhe problemet shëndetësore janë më të agravuara. Preçi tregon se çdo ditë kryhen nga 30 deri në 40 vizita ambulatore pranë qendrës komunitare të shëndetit mendor në Shkodër. Ka numër raste të reja që janë nga çdo ditë ka, dhe normalisht aty marrin shërbim 30-40 veta çdo ditë, si në qendër ashtu edhe në banesë apo në qendrat rezidenciale ku ata janë. Rritja e shërbimeve nga qendra komunitare shëndetit mendor ka eliminuar ndjeshëm shtrime të kësaj kategorie pranë spitalit psikiatrik. Ne sot jetojmë një epokë të re të konceptit mbi shërbimet psikiatrike. Normalisht është eliminuar halka e ndërtimit të spitaleve psikiatrike të mëdhaja ku gjysma e çmuarve ishin rezident kronik dhe gjysma tjetër për të marrë shërbimet në rastet e nevojave akute të tyre. Kështu që një shërbim me 7 për 35 krevate ku i shërben gjithë veriut është më si mjaftueshëm sepse këta pacientë marrin shërbimin në komunitet dhe jetojnë më në familje dhe më në komunitetit dhe një pakisë e vogël janë në qendra rezidenciale sepse kanë humbur të hapurit e tyre dhe janë pamundur me jetu të vetëm. Sipas organizatës botërore të shëndetësisë, emigrimi dhe përdorimi i substancave narkotike rënditen si shkaqet kryesore të depresionit dhe çrregullimeve psiqike tek të rinjtë. Në raportin e kësaj organizate, thuhet se mijëra njerëz me probleme mendore në gjithë botën janë të privuar nga të drejtat e tyre njerëzore. Ka njerëz që fatkeqësisht përjetojnë abuzim ose dhunë, të cilat rrisin stresin dhe mundësinë e zhvillimit të problemeve të shëndetit mendor.